Kjo na Rapolin, ja vinë shoni. Ja ta themun, e fund. Nuk dyshon, nuk lejohet. S'ka dyshon, nuk kanë lejohet në zotri. Jo të 2 euro, nikosisht, nuk të lejohet. Nuk të lejohet konventa, shiko. Konventa e Parisit u krijua në logjikën e presidentit Kennedy, pikërisht për të frenuar gjithë vendet postkoloniale, ku Franca, Anglia, Italia etj. Etj. Shkonin këto vende që kanë pas koloni dhe t'ju marrin dhe t'ju kontrollojnë trashëgiminë kulturore. Prandaj u krijua Konventi i Parisit. E krijoi konceptet amerikane. Sepse amerikanët vetë parqet e veta kombëtare nuk i japin. Parqet kombëtare amerikane dalin me humbje dhe kur propozua nga Senati për një taks ku dëgjon, u çun njerëzit në protestë. Pse? Nuk mund të bëjnë biznes me trashëgiminë kulturore. Pra nuk është dyshim, nuk ka rëndësi. Amerikanët janë patjetër, janë miqtarë më të ngushtë, s'ka skit, por është detyra e shtetit. Shteti duhet ta menaxhojë. Po ju keni me formë problemin. Por si po jemi të dy tjetër, më tjetër, në fakt, më fal, jemi dakord apo jo? Më fal, jemi dakord që ato feja të dhënë sa do të kontrollojnë lekët veta, por jo të marrë butrintin. Ore, dëgjoj, ADF-ja, më fal, ADF-ja, kinez, brazilian, të ulën në tavolinë këtu. Pse e quani marrje ju? Ai menaxhim është. Pse e quani që po e mesë di, po e edhe një tjetër. Ore, po nuk ka, më fal, po të ishte kështu. Po jepni edhe tjerët, ma. E po jepni edhe tjerët. Po më dakon se kanë dhënë të tjerët, po një përstu po jepni edhe tjerët, nuk ka asgjë të keqe. Më falë. Ja, për se japin grekët. Prit. Më falë, për se japin grekët akropolin. Nuk e dim se se japin grekët. Po s'ka për precedent, nuk ka. Se njerëzit, sepse, ore ti më falë, ke në një album ti me fotografit e gjyshit dhe gjyshës? Pa. Mi e mua ti managjoja ato gjyshës tate. E ti bëjmë me fustan, me fjongo. Ma e mua ti bëjmë, me e mua me gjyshën tënde. Po ti se je gjyshën apo jo. Me nota humori, po në qofë se po shumë prate, do mi, pra, mi bëje pak fotografit po nga të vjetra. Po kjo është pra, po të thejo gjyshën edhe është greke. Ti vja mustaje gjyshës. Ti vja mustaje dhe është greke. Do pranoj ti për gjyshën tënde? Po si shqe para gjikim, po prandaj bota nuk lë këto historia, që që një historia këto janë marrëzira, dhe që që ka bërë bota e cilin zhuar. Me pretendimi qeverisë është që këto po e bënë për më mirë, pra, që të zhvillohet. Më gjë pak më, do për më mirë, sepse për të dalë për të kritikuar, dalin gjithë. Dhe një variant që është diskutuar që para 10 vjetësh për Butrintin, ka qënë ky. Po, jemi dakord që shteti ka burokracira, unë e kam drejtuar vetë Butrintin dhe di që kam hequr unë. Me fondet, me pagesat, me këto, është shumë e vështirë.